Mirëmbrëma të nderuar shikuesë dhe mirë se vini edhe një pasqyrë tjetër të sportive, si edhe zakonisht e hëna pasdite është e rezervuar me 30 minuta të ndara për sportin kryesisht në vendin tonë. Në krahasim me të kaluarën dhe me javët e kaluara, kësaj radhe do të flasim për tema paksa më ndryshe me çrast mysafirimi dhe mysafiri juaj bashkë tonë në këto 30 minuta të radhës është profesor doktor Blerim Saiti, ligjerues në Universitetin Nën Tereza dhe një herësh edhe trajner mësi i suksesshëm i boksit. Profesor, kam derin që ju kam sonte në emision. Faleminderit për ftesën, Mustaf. Në radhë parë duhet ta shfrytëzoj këtë hapësirë mediatike, me që jemi në prag të festës 8 marsit, uroj gjitha nanave festën e 8 marsit. Ndërsa sa i përket çështjes sportit, është një temë cilën nuk mund ta trajtojmë veç me një emision, sepse është një çështje shumë interdisiplinare, ta thajmë. Dhe kur flasim për sportin, normalisht duhet i qartësojmë dy situatat ndryshme, ku duhet të ndajmë sportin elitar ose sportin profesional, dhe sportin për mirëqenje shëndetësore, ku atje përfshihen pasaj aktivitetet fizike, rekreative, edukimi fizik në përshkolla që nga parashkollore deri tek universitetet e kështu me radhë. Mua më vjen shumë mirë që kam derin thjesht të bisedoj me një bashkëbiseduesi si qeni ju, e për të, me të cilin do të shtjellojmë mjaft tema. Fillimisht më intereson kështu mendimi juaj si një temë. Pandemia e cila na ka goditur kohëve të fundit tashmë u bë saktësisht një vit, dhe janë të paralajmëruar edhe masat të reja dhe sporti. Shumë i goditur, pa dyshim, duke nisur që nga i profesional, por ndoshta dhe më së shumti a i amator, që edhe po sportohet dhe bëhet në vendin tonë. Çështja pandemisë ka përfshirë gjithë globin normalisht, edhe ka përfshirë normalisht edhe si çdo sferë të jetesës, ka pas pengesa edhe në sferën e çështje sportive, sidomos në sportin profesional të themi, ose në sportin elitar, si që mund të qojmë, sepse edhe vetë rekomandimet e Organizatës Botërore Shëndetësisë, përmërësisht situatave karantinimit që kanë qenë gjatë periudës ma hershme, gati një para 7-8 mujëve të themi, me gjitha ta prapë se prapë nuk e kanë ndalua aktivitetin fizik, duke pas parasysh ndimesat ose faktorët pozitiv që sjell sportin në organizmin e njeriut. Ndërkohë, kur flasim për sportin elitar ose sportin profesional, atëherë mund të themi lirshëm që me të vërtet pandemia ka pengu me masat cilët janë marrë në suazat të pandemisë, sepse faktikisht mund të themi që edhe sporti pa publik edhe nuk e ka lezetin e vetë, nuk e ka shijen e vetë. Ndërko, gjdo aktivitet që ka fillu realizohet me sportin, lirisht mund të temi që është paksa, si mund të qojmë, i tangum. Me gjithatë, profesor, unë kam përshtypjen që nëse sporti profesional është goditur shkaku i mos prezencës së publikut, me zatë më shumë mendoj që ndoshta dhe sporti amator apo sporti nivelit më të ullët po has në vështirësi në probleme më të mëdha. Kushtet vështirë të kriohen në për palestrat të ndryshme në vendin tonë, edhe gjithandej botës, nevojitet tashmë kushte krejtësisht më ndryshe, nevojitet një prezencë më vigjilente edhe e organeve kompetente. Kështu që futbolli, si ta marrim shembull, është duke vazhduar. Thjesht aty janë në lojë miliona, mos të themi miliarda, ndërsa më shumë kam përshtypjen që po pason sporti nivelit paksa më të ulët dhe veçanërisht në vendin tonë. Është vërtet, do të thonë vazhdon futbolli edhe sportet tjera vazhdojnë. Basketbolli, handbolli ato po luhen edhe evropiane, po ma e tangume ose ma e cungume kanë qenë sportet individuale ku mund përfshihet në boksi mundja, tani boksi ka fillu të zhvillojnë aktivitetet ata ndërkombëtare me masa strikte si pas rekomandimeve që janë dhënë për qeverit e vendeve të ndryshme. Por prapë se prapë them që me kalimin, jo që sportistët mund të rezikojnë nga kjo smundje, sepse vetë smundja, mos futemi në fushën e mjekësisë, por vetë smundja, do të thonë, organizmi i sportistit ka një imunitet shumë të mirë që mund t'i përballoj, por me gjithë ata, transmitimin që mund t'a bëjnë ata, prandaj edhe merren këto masat në situatat pandemisë. Me gjithë ata,
Ja, konkretisht, për shembull tani, ne kishim sportistin ton, faktikisht, Ardianin në Beograd, box, me masat cilat duhet rregullohen, me testimet për shkuat atje, me... Janë hapë një sër vështirësi, thjesht për të realizuar vetëm udhtimin. Ndërkohë sa i përket brenda vendit, akoma s'kemi fillu të bëjmë aktivitetet ndryshme ose gara në fushën e sportit, përveç futbollit që e përmendë edhe më herët, flasim konkretisht brenda shtetit. Atë janë pyetje në shumë atë maj me të hollandë dhe kështu që deshën apo jo duhet thjesht të vazhdojnë. Po, është shumë e vërtet. Me gjitha ta, institucionet përkatëse duhet ndimohen edhe brenda shtetit, fillojmë në mënyrë graduale sportin, ose gara të themi sportit, duke i rekomandu masat e përgjithshme cilët rekomandohen nga Komisioni për smundjen gjisit që janë nga e kështu me radhë, si mund të rekomandohen, sepse këto kërkojnë një bugjet të veçantë në lidhje me këtë situatë, për arsye testimave, gjanave, që këto duhet të mbuloj dikush, ndërsa ekipët ose sportet individuale në base edhe nuk e kanë mundësin për të financiarisht për të zbatu regullat e mjaftushme, pranda edhe momentalisht nuk kemi gara në shumicën e sporteve individuale. Rrugdalje nga e gjithë kjo situatë, është e vështirë tash për tash, ja e shohim që janë të paralajmëruar tash më dhe masa të reja restriktive, me siguri që të njëtat eventualisht mund të godasin në mënyrë direkte apo indirekte dhe zhvillimin e garave të më të tjeshme, e kemi gjithë një fjallën po për ato sportive në vendin to. Rrugdalje për çështës pandemisë, ne nuk jemi kompetent për ta gjetë një rrugdalje se si duhet dalim prej pandemisë, por në suazat kësaj situate cila është kriju brenda gjithë globit, ne duhet shofim brenda shtetit tonë se si duhet mundohemi, si duhet, ose ma konkretisht të themi, duhet hapim debatet ndryshme se si të zgjidhim këto çështje që paktën të fillon garat dhe brenda shtetit tonë, sidomos në ato sportet në cilët akoma nuk zhvillohet. Duke u marrë faktikisht me federatat e sportet, me komitetin olimpik, me agjencinë e rinisë dhe sporteve, në bazë rekomandimeve të cilët duhet tjetë, thamë edhe ma herë që, më thonë, për ta organizu këtë situatë duhet goxha buxhet, sepse ka testime, ka hajimet janë pak matë mëdhaja, dhe normalisht duhet shkojnë në ombrellën e federatës, si organizatore garave, ose në ekipët sportive, e kështu me radhë. Le të shpresojmë që sa më shpejt pa dyshim të krijohen kushte më të mira. Cekët para pak qasë është Komitetin Olimpik, e kemi fjallën për atë të vendit tonë, federatat, agencioni për të ri dhe sport, cilë është si pas jush roli institucioneve sportive në stimulimin dhe para se gjithash në orientimin e rinis drejt marjes me sport. Jeni një personi cili nështë ta më shumë se gjysmë në jetës ja keni kushtuar rinisë, qofë në edukim mbrenda institucioneve edukative, por edhe qofë si trajner e cekëm të boksit për të cilin do të flasim pak më vonë. Roli institucionë për zhvillimin e sportëve në përgjësi, faktikisht normalisht e ka Komiteti Olimpik, federata zhvillojnë sportet për kace si rol cilin e kanë, si që mund të marim federata futbolit, ka për qëllim ngritin dhe zhvillimin e futbolit brenda vendit, Federata e boksit, sportin e boksit, mundje sportin e mundje, ka që mundë konkretisht. Por këtu unë duhet ndërlidhe me një qështje pa konkrete për është qështjen që dërsa universitetet kanë situatën ku prodhojnë kuadra për të dheqë brenda institucioneve për kace si që janë federatet. Unë këtu duhet ndërlidhe me një qështje që të themi që duhet të debatojmë faktikisht, të diskutojmë dhe duhet të gjemë një zgjidhje për çështjen e kësaj problematike, ku bëhet fjalë për licencimin brenda vendit për trajnerat sportiv. Duhet të ngjelet federatave, duhet të ngjelet universiteteve, edukimi i trajnerve, e kështu me radhë. Po kjo duhet të jetë në nivel pak më gjerë, debatet ndryshme, duke shku edhe me ide konkrete se si mund të zgjidhim këtë problematik me çështjen e edukimit, sepse një trajner sportiv i cili mbaron në universitet, në disa federata mund edhe mos pranohet si kuadër, a ku shumë thjesht e kemi edhe ligjin për sport që e kemi në suazat të Agjencisë së Rinisë dhe Sporteve, ku theksohet që trajner sportiv mund të jetë një person i cili është marrë me sportin përkatës,
është i licencuar në Federatën Ndërkombëtare të Atij Sportit me licencë, ose profesor i edukimit fizik. Shkollimin e nevojshëm. Shkollimin e edukimit fizik. Po, si mendoni që funksionon tash për tash? Thjesht ky, si të themi, trekëndësh, por para se gjithash edhe ndër këtë trekëndësh, marrja e të rinjve me sport vedishm, në vendin tonë. Jemi të vedishëm që në Komitetin Olimpik sa po janë bë zgjedhjet e ndryshimet e reja brenda Komitetit Olimpik, ndërsa nëse shkojmë në kronologji ose në të kaluarën, unë mund lirish mund tem që me Komiteti Olimpik nuk ka funksionuar nivelin e duhur atje ku është dash të funksionoj, ose rolin cilin e ka, dhe mendoj se si pasoj asaj dhe vinë edhe faktore tjerë cilët ne sot ballafaqohemi me problemet ndryshme si në për federata, ashtu edhe në për ekipet sportive. Po, Agjencia për të Ri dhe Sport? Agjencia për të Ri dhe Sport tani është situata me voucherët që kanë kriju ka 2 vite nëse zgaboj. I treti vit ky është? Jo, është i viti tret, okej. Dhe ka një lloj stimulimi për çështjen e klubeve sportive, sidomos në sportet atje ku kemi nevojë më shumë, sepse nëse flasim për futboll e për sportet e tjera, është pak sa më e lehtë. Është pak më e lehtë. Ka më shumë të ardhur, ajo ç'është më e lehtë. Është bën një biznes në vetvete ajo, ne. Por flasim për sportet individuale, atje ku tradicionalisht kemi pas rezultate dhe pretendojmë që të kemi rezultate. Unë mendoj që Agjencia e Rinisë dhe Sportit duhet ta ndryshojë pak fokusin e politikave që i ndjek për sportet, duke u bazuar tek sportet cilët mund të kemi rezultate konkrete në arena ndërkombëtare si kampionata evropiane, kampionata botërore dhe e fundit që është edhe olimpizmi ose olimpiada. Po puna e federatave, klubeve eventualisht sportive, ndoshta këto më shumë mund të bazohemi te federatat të sporteve individuale, ku ndoshta edhe pak sa më shumë jemi të përqendruar ne në përgjithësi, por edhe ju si profesor i cili edhe vepron e çeka tashmë disa herë edhe si trener i boksit. Shive, ne tani ta ndërlidhim pak. Ne si universitet kemi filluar një lloj bashkëpunimi jo akoma zyrtar, në mënyrë interne me federatat ndryshme të sporteve individuale, duke u nisur që nga Federata Mundjes, Federatën e Boksit, ku zhvillojmë, ndërlidhëm ose ndërthurim shkencën me sportin, për të vetëm arsye sepse për pas rezultate ne kemi të patjetërsueshme në momentet, në situatat që cilët jemi, duhet të lidhim edhe çështjen shkencore me sportin përkatës, për të arritur qëllimet konkrete, sepse unë shpesh me studentët kur flas ose kur ligjeroj, them ne jemi si pjesë, një trener sportiv duhet të luajë rolin e gjitha fushave tjera, për arsye sepse ku shkojmë tek mjeku për ta bërë diagnostifikimin ose problemin cilin e ka, të shëtit në për disa mjek specialistat cilët janë dhe pasaj vjen e përcakton një diagnoz. E njëtën situatë kemi edhe në sport. Për ta bërë përcaktimin ose diagnostifikimin për arritjen e rezultateve të larta në sportet e ndryshme ose në një sportisti konkret, ne duhet marrim informacione në fushat ndryshme lidhe me karakteristikat individuale për ta përcaktuar një lloj programi për të arritur qëllimet konkrete në fushën ose në sportin me cilin merret. Sa është e mundur të bëhet kjo aktualisht dhe në të ardhmen, aq më shumë duke patur parasysh që padyshim jam i mendimit që koha thjesht punon. Për ju si universitet do të flasim, por edhe kështu në përgjithësi për ne shqiptarët në vendin tonë. Nuk është asnjë gjë e pamundshme, Mustaf, gjithmonë thjesht duhet punë, duhet të angazhohemi, duhet të ketëm një bashkëpunim secilin fushën ose në sferën e vet, duke pas parasysh dhe ju si media, për të vetëm në arsye, sepse ju bëni promovimin e sportistëve cilët arrin rezultate, dhe duke bëni promovimin e sportistëve të ndryshëm duke arriti rezultate, rinin e stimulon për të marrë sa më shumë me sportet përkatëse ose me ato cilët ata dëshirojnë. Universiteti Nën Tereza, kështu më intereson në përgjithësi, pas jeni edhe, nëse nuk gaboj, kryetar i senatit të këtij universiteti, tashmë shtetëror dhe i cili është duke funksionuar tash sa vite, duke i bërë ndoshta hapat e para, por kemi përshtypjen edhe hapa gjigante. Po, Universiteti Nën Tereza është universitet i ri, ka gati 5 vite që është i themeluar në suazat e shtetit dhe funksionon me 5 fakultete. Një ndër to është dhe Fakulteti i Shkencave Sociale, ku brenda Fakultetit i Shkencave Sociale është programi studimor sport dhe shkenca sportive. Dhe për herë të parë unë dua t'i përshëndes, t'a shfrytëzoj edhe hapësirën mediatike, t'i përshëndes studentët e gjeneratës parë cilët si vjetë përfundojnë me studimet.
dhe normalisht presim ata janë kuadra cilët nesër ata do zhvillojnë në për sportet e tyre të ndryshme që do zhvillojnë aktivitetet të ndryshme sportive për një mirëqenje shëndetësore edhe pse jo edhe në aspektin profesional për të arrit rezultatet konkrete cilët pretendojmë ose planifikojmë për të realizuar. Po universiteti kështu në përgjithësi interesi nxënësve nga shkollat e mesme për të regjistruar? O, vetë faktin që ne kemi qelë programin studimor këtu bashkarisht, faktikisht nuk dua të mojë edhe ish zëvendës ministrin e arsimit në atë ko tani kryetarin e komunës Qajirit, profesor Lisarganiun, që kemi nisi iniciativën për të realizu këtë program studimor sport dhe shkenca sportive, për të vetëmin qëllim duke u bazu në traditën cilën e ka Shkupi, ku Shkupi ka nxjerr sportista nivelit botëror, kampiona olimpik, nën kampiona olimpik, kampiona botëror dhe kështu me radhë, dhe ne pse mos i japim atë mundësi që brenda kësaj situate ata të marrin një lloj edukimi, se kur krahasojmë me ish Jugosllavin faktikisht, është vërtet që ka pas rezultate shumë të mëdha sportive, megjithatë ta them kështu pak më popullor që të bim nivel popullor, që sportistët tani kanë shtrirë Silimane, derisa e ndarë edukimi ka munguar. Në anën tjetër i kanë gjujt. Ka mungu kjo sfera ose fusha e edukimit për që ata nesër ta zhvillojnë karrierën e tyre në nivelin e trenerit. A mund ta themi që lirisht ky është qëllimi edhe i degës juaj të sportit? Lirisht mund të thotë. Nga një ran që sporti, por edhe nga ana tjetër edukimi, që un personalisht e them çdo herë sportistët tan duhet ta kenë. Patjetër, do të thonë që çdo ata të cilët doin të merren nesër me karrierë sportive do duhet të nështrohen edukimit brenda universiteteve për të arritur qëllimet konkreta, për dalë një edukator se nuk do thot vetëm ta njohësh sportin, por duhet dish metodologjinë e mësimit të ABC-s se si duhet të mësosh një sportist e kështu me radhë. Dhe të ke fundit nuk është gjithçka te rezultati sportiv, absolutisht jo. Mua më gëzon fakti padyshim që është interesi i madh dhe kohëve të fundit kur kemi mundësi të bëjmë intervista me sportistë të cilët janë të rinë në mosh, kryesisht janë shumë më të mirë apo shumë në nivelit më të lartë të bisedës në krahasim me të kaluarën kur ka munguar edukimi. Interesi i sportistëve apo më shumë edhe ndoshta i studentëve të rëndomt të studiojnë në programin e sportit të Universitetit në Tiranë. Konkretisht tek programi jonë studimor që kemi sport dhe shkencë sportive, më të mlirisht mund të themi 70% janë sportista aktiv, cilët janë student tek ne, dhe normalisht ne me angazhimin ton veç pjesës praktike cilët ata realizojnë në për klubet në aspektin profesional, mundojme të imponojme edhe qështjën e aspektit teorik, që ata të përgatiten edhe në aspektin teorik, ta njohin organizmin e një njeriu në aspektin mjekësor, se cilat janë funksionet fiziologjike brenda organizmit, çfarë duhet të realizohen për ta që nesër kur dal kuadër për ta përgatitur një program të mirëfillt për proceset servitore e kështu me radhë, e kështu me radhë. Po kuadrat e ligjëruesve? Kuadrat e ligjëruesve momentalisht ne jemi afërsisht 5 profesor që jemi të fushës. Me që të ta pretendojmë edhe në të ardhmen të marim edhe profesor tjerë të fushës sportive. Interesi i studentëve në krahasim, nëse bëjmë një krahasim nga gjenerata e parë dhe tash nëse nuk gaboj 4 apo e 5 ta cilë është të regjistruar? Si vjetë është, dhe me thënë, gjenerata 4 që është regjistru, interesi është goxha i madhë për këtë, sidomos ata cilët meren me sportet për kace, dhe si ishte situata, pyetja? Do të thonë krahasimi me gjeneratën e parë dhe tash, me siguri interesi është shumë më i madh. Akoma më, do të thonë interesi vjen në rritje e sipër për çështjen edhe shumica sportistëve duke parë angazhimin ton, punën ton që bëjmë ne si profesionistë fushës, ta themi. Dhe normalisht interesi është i tyne të marrin një urit cilët ne mund t'ja servojmë. Po puna infrastrukturës është e nevojshme padyshim, palestra, fusha sportive të tjera? Puna infrastrukturës për momentin ne jemi duke i gjendë, kemi në marveshje me palestrën e Shaban Tërstena, që është në komunën e Qajirit. Kemi edhe palestrën, e shfrytëzojmë dhe palestrën e Mundjes Liria, për lëndë të ndryshme cilët i praktikojmë. Ndërsa pjesën teorike mbajmë tek shkolla e Kongresit Manastirit, me
Duke pritë se shumë shpejt do fillojmë dalim tek pjesa cila është e premtuar nga qeveria në objektin e ri ose në vendin ku planifikohet të ndërtohet objekti i ri i Universitetit Nën Tereza. Po puna e palestrave, kjo është Shaban Tërsenës, ajo Mentas Allahibegut janë të mjaftueshme tash për tash apo eventualisht synohet të bëhet? Për momentin janë të mjaftueshme, por normalisht duke pretenduar të armën edhe të zmadhojmë aktivitetet tona edhe jashtë fushave sallave sportive. Ndrojmë temë, profesor. Pa. Ardiana Zemi, shkurt kështu. Mjafton do shta vetëm emri dhe mbiemri për një djalosh i cili është duke na bërë thjesht krenar të gjithove kohëve të fundit në vendin tonë, por regjistron paraqitje të cilat në boks atë amator të vendit tonë i kemi pritur, mos të themi ndoshta mbi 20-30 vite. Që nga koha Aziz Salihut, eventualisht edhe Faton Salihu më pas në konkurencën e kadetëve. Po, Ardiana Zemi është një djalosh 17 vjeçar. E them këtë shkaku që edhe ju jeni bashkë me Nasser Harunin, trajneri i tij. Po, është një djalosh 17 vjeçar, i cili ka predispozita ose karakteristikat e tij individuale për të arritur rezultate gjatë të mëdha, por normalisht rezultatet nuk vijnë brenda natës, por duhet të kemi parasysh sepse për të arritur këto rezultate Ardiani ka punuar që para 7-8 viteve që kur ka ardhur e mbaj mend si sot. Dhe me kalimin e kohës, Ardiani ka arrit këtë që sot... I gëzohemi të gjithë ne. Po, që ne gjithë i gëzohemi dhe krenohemi me rezultatet e ti. Sot Ardiani, sot faktikisht në mëngjes janë nisë për në Bulgari, në turnet ndërkomtar, ku normalisht që këto turnet që mbahen, zhvillohen, si që ishte kjo e Beogradit, kjo e Bulgarisë, janë lojtë tese për përgaditje në kampionatit në botërorë, sepse qëllimi jonë është përgaditja për kampionatit në botërorë, ose arritja eventuale e rezultateve sa më të mëdhaja brenda ati kampionatit. Muaj prill nëse nuk gaboj, kampionatit botërorë në Kielce? Në Çekoslovakë. Në Poloni nëse nuk gaboj në Kielce, nga biseda që kam patur me Nasirin, vazhdon të jetë në konkurencën e juniorëve dhe aspiratat me pa dyshim janë Ardiani edhe këtë vit e ka konkurencën junior, për vitin tjetër e kemi në konkurencën e seniorve dhe normalisht ne pretendojmë që të arrijmë rezultate sa më të mëdha brenda kësaj kategori moshe, sepse me vetë faktin që do dalim senior, pak edhe konkurenca është pak më ndryshe se sa në junior, por megjithatë prapë se prapë Ardiani besoj që nëse vazhdohet punohet në këtë intensitet siç jemi duke punuar, shpresoj për rezultate më të mëdha. Cikli kaluar, 4 vjeçar olimpik ka kaluar, jo për fatin e mirë të Ardiana Zemi, pasi nuk e ka patur moshën, megjithatë jam i mendimit që me siguri po punohet vetëm për ciklin e ardhshëm 4 vjeçar dhe olimpiadën e vitit 2024. Po, faktikisht tani e kemi kampionatin botëror, pas kampionatit botëror ne do të bëjmë një lloj planifikimi për ciklin olimpik të ardhshëm të Ardianit në boks. Po klubi boksit Shkupi, profesor, jeni një punëtor i palodhshëm në atë klub bashkë edhe me Nasser Harunin, të dy jeni thjesht shtyllat kryesore të atij klubi, dhe është ndoshta tashmë më i suksesshmi në vendin tonë, marr parasysh edhe rezultatet të cilat po i arrin Ardiana Zemi në konkurrencën apo garat ndërkombëtare. Si vazhdoni të funksiononi? Kemi e dim tashmë të gjithë që vazhdoni të funksionin në kushte paksa më të vështira apo më të këqija se sa që i meritoni. Presim tani në palesën në cilën bëjmë në zhvillojmë faktikisht, presim të fillojnë punimet në palesën, duke pas parasysh sepse qyteti Shkupit me komunën e Qajirit ka nda një budget veçant për rinovimin asaj palesën. Shumë e vit. Tani, ajo nuk është punë e jonë, dhe me thanë është punë e tyne dhe kur do fillojnë rinovimin e kështu me ratë. Me të dhe na presim të përmirsojnë kushtet brenda palesës që të fillojnë punën akoma në kushte pak më të mira, normalisht. Por ne e kemi menaxhu situatën në mënyrat ndryshme edhe me Ardianin, po edhe me sportistët tjerë, sidomos me Ardianin, ku treningat e paraditës, unë shpesh kam shku me kolegët që i kemi në klubin e mundjes Liria, kemi pas një bashkëpunim të mirë fillt, që përgatitjet ose treningun e mëngjesit ka zhvilluar atje me klubet tjera të boksit kur ka pas nevojë për sparring partnerë. Po bashkëpunimi është në nivel, po ndihmohet thjesht. Edhe faktikisht po vetëm këtë mënyrë ne mund të arrijmë qëllimet të cilët ne i përcaktuam duke bashkëpunuar njëri me tjetrin dhe pa u mundu ta dëmtojmë njëri tjetrin. Po bashkëpunimi juaj me trajnerin Nasser Haruni është i nuk du ta komentoj atë se është fantastik. Nuk ka
sepse në seri merret ka i kemi të ndamë ta themi punët, në seri merret me çështje tjera, unë merrem me çështje tjera dhe se punët na shkojnë në mënyrë përkryer. Jeni një dyshe padyshim që na bën krenar veçanërisht me rezultatet e Ardian Azemit. Më intereson kështu niveli i klubit në përgjithësi, financat, ndikmat, çështja e vaucherit, këtë vit nëse nuk apo është më e lartë vaucherit. Është po, është vërtet, por çështja e realizimit është pak është vështirë po. Vështirë dhe këtu duhet inkurajohet, unë çdo herë inkurajoj thjesht afaristët tan shqiptar. Të nxisim pak situata me afaristët, por edhe te fundi fundit duhet të analizojmë se a është shumë efektive kjo çështja e vouchereve apo s'është shumë efektive. Sipas jush? Unë mendoj që është një stimul që jepet për sportistët, për ekipet sportive, por megjithatë prapse prap ka një lloj pengese, ta them tani nuk duhet të marr shembuj të ndryshëm, sepse nuk duhet të merremi shumë me muhabetet çashis. Janë edhe të vërtetë, por megjithatë, domethënë çështja është se ka raste të cilët ekipet sportive ankohen ku kërkohet 30%, 15%, 20%. Për fat të keq. E kështu më radh, për fat të keq. Megjithatë, duhet të analizohet kjo situatë me organet kompetente dhe duhet të nxjerrët ose të bëhet një vendim pak më konkret për realizimin e kësaj situatë. Po si vjet nëse nuk gaboj është e paralajmëruar një pako e 5 apo e 6 nga qeveria ku është paralajmëruar 33% e shumës të përgjithshme nga qeveria thjesht u realizohet sportistëve, klubeve dhe federatave. Po kjo unë mendoj se kjo variant do ishte kjo është mendimi personal, domethënë, ky variant do ishte shumë më mirë për ekipet sportive. Do ta kishte lehtësuar shumë. Lehtësuar ose përmes kësaj tyrave publike, ndërmarrjes tyrave publike, që ata ti bëjnë përcaktimin e ndarjes buxheteve, që ata direkt lëshohen llogari, normalisht duke kërku llogari edhe për ekipeve sportive, mënyrën se si i harxhojnë ata e kështu me radhë. Kuptohet. Profesor, nga dalë po sigurt, po i lëmë pas nesh 30 minutat e ndara për këtë pasqyrë të sonte me sportive, nëse eventualisht nuk jemi ndalur në ndonjë temë. Do të thonë ta ndërlidhim pak se harrova çështën, ne jemi duke përgatitur në kuadër të fakultetit shkencave sociale, programi sport dhe shkencat sportive. Jemi duke përgatitur dhe laboratorin e performancës sportive brenda universitetit. Në mënyrë graduale kemi marrë ca pajisje, pretendojmë të marrim akoma pajisje tjera për të bërë diagnostifikimin e çojm sport të sportistëve, për të pa gjendjen momentale, sepse ne shpesh jemi dëshmitar që në për lokalet ndryshme ose në kafe kur dalmi, flitet që profesor e kam një program shumë i mirë, është prej bashkimit sovjetik, prej Amerike, kështu me radhë, ne duhet të heqim ato shablonet dhe duhet të adaptohemi mbas programeve tona ose mbas karakteristikave cilët i kemi, duke pas parasysht infrastrukturën cilën e zhvillojmë sportin e kështu me radhë, dhe të adaptohemi në mënyrë. Po si mund të bëjmë ata duke pa bëjë diagnostifikimin e sportistit në karakteristikat e tij individuale, se çfarë mungon dhe çfarë duhet të përmirësohet gjatë proceseve stërvitore. Shumë e çuduar. Atëherë profesor, unë të falenderoj që ishe mysafirimi dhe jeni shikuesve tanë sonte. Faleminderit dhe juve, ju përshëndes, ju uroj shëndet. Ju uroj edhe unë juve shëndet gjithashtu dhe të nderuar shikues, ndërkohë ishte kjo e gjitha sa i përket këtyre 30 minutave të sonte me përpasqyrën sportive, me të rejen do të takohemi të hënën e ardhshme.